Policia e Kosovës u tregua edhe një herë suksesshme. Kësaj radhe, policia arriti të arrestoj një person fort të rrezikshëm, i cili pati urdhër arrest ndërkombëtar për shumë vepra të rënda penale. Policia e Kosovës u tregua edhe një herë suksesshme. Kësaj radhe, policia arriti të arrestoj një person fort të rrezikshëm, i cili pati urdhër arrest ndërkombëtar për shumë vepra të rënda penale. Një prej institucioneve më të besueshme të Republikës së Kosovës, policia para pak ditësh njoftoi se ka arrestuar një person me nën shtetësi slovene në bazë të një urdhër arresti ndërkombëtar të lëshuar vite më parë. Në njoftimin që dha policia kosovare nuk u cak emri apo veprat për të cilat ai kërkohej, mirë po që këtë e kanë bërë vetë mediat slovene. E historia prap personit që u kap në Kosovë është jashtëzakonisht interesante. Bëhet fjalë për Anesh Liçina, një burr me nën shtetësi slovene që u arrestua në Prishtinë në bazë të një urdhër arresti të lëshuar nga Austria në të kaluarën. Një bos i vërtet i drogës i arrestuar disa herë për këtë veprimtari. I kërkuar edhe për protestat e dhunshme të vitit 2020 në Ljubljanë. Liçina u kap në kryeqytetin kosovar nga forcat policore kosovare, të cilat e realizuan aksionin në bashkëpunim me autoritetet austriake. Por cila është historia e errët prapa Alesh Liçinas? 43 vjeçari në fjalë, para disa vitesh, përflitej si njëri prej organizatorëve kryesor të protestave të dhunshme në kryeqytetin e Slovenisë, Ljubljanë. Këtë veprime, a i dyshojt i ketë ndërmarë nga mesi të torit të 2020-ës dheri në nëntor në 2020. Si që dyshojt, a i organizimin e ka bërë përmes disa grupeve fam keqe në Facebook, në të cilat ka dhenë instruksione se si të përblasën protestuesit me polici. Në këtë tubime të dhënshme, ishim plagosër plot 15 policë. Po të dalim të këtema kryesore. Liçina ishte arrestuar e dënuar për trafik droge. Në vitin 2022, ai u dënua me 3 vjet të gjysmë heqje lirie nga gjykata, ndonse prokuroria kërkon të 6 sosh. Siç raportohet, si pjesë e grupit të Alesh Zubancec, një tjetër narkotrafikant kishte kryer transport droge në Evropë. Në vitin 2019, ai ishte ndalur në Gjermani dhe ishin gjetur plot 90.000 euro. Si pas policisë gjermane, këto para kishin ardhur nga trafiku i drogës. Kish flitet, Liçina dyshohet t'i ketë furnizuar me drogë për dëruesit dhe narkotrafikantët në Kroaci e Austri. MDMA, kokain, marihuan, ekstazi, dyshohet të jenë substancat të cilat i ka trafikuar në këto shtete Liçina. Po, nuk ndale me kaqë. I apostrofuare kishte dërguar drogë deri në Amerikën e Jugut në Ekuador. Përveç kësaj, Liçina dyshohet të ketë shitur edhe amfetamin në Sloveni. Njëherë policia kishte kapur për me 100 kg drogë në Sloveni. Përveç kësaj, ai dyshohej edhe për trafikim me migrant. Është interesante të dihet se cila ishte veprimtaria e Liçinës në Kosovë. Pse ai po fshihej këto? Urdhër arresti ndërkombëtar nënkupton që në momentin e arrestimit në një shtet tjetër, gjasat janë absolute që ai të ekstradohet në Austri e më pas të gjykohet për veprimet e tij. Një Pablo Escobar i vërtet duke të jetë Liçina, por që veprimtaria e tij duke të përfundoj këtë dhe nga policia e Kosovës.